Sot situata është dramatike. Ma lër ta shpjegoj me dy fjalë, ju i keni mund të bëni pamje vetë ta konstatoni, unë i kam bërë sfidë çdo njeriu, qoftë dhe ministrat, nga ministri i Shëndetësisë dhe të gjithë deputetët përkatës, të vinë ta shikojnë bashkë me mua spitalin e Lushnjës, por pamjet flasin vetë dhe nuk ka por përtej pamjeve, këtu nuk ka asgjë tjetër. Si mund të shpjegoj këtë? E para një, këtu do ndryshur një status. Statusi bashkiak me atë rajonal që ka qenë dikur 12+1 i famshëm i spitaleve të Lushnjës, që do të thotë që përkthehet në më shumë investime, përkthehet në më shumë lek për këtë spital, për buxhetin e këtij spitali. Së pari, vetëm në diferencë nga viti i kaluar në sivjet, kemi diferencë për gati 150 milion lekësh, ku vjet ka qenë buxheti 107 milion dhe sivjet është 92. Po të shikojmë atë të analizave, edhe pse këta kanë dhënë private dhe më thënë, janë duke e bastërdur këtë qytet, dhe analizat tu prapë kemi një ulje të ndjeshme përse për këtë buxhetin për të bërë analiza për qytetarët e Lushnjës, përpos fakti që këtu 3-4 ditë dhe shumicën e analizave e lënë vetëm për repartin urgjencë për raste të veçanta, sepse nuk kanë medikamentet për të bërë analiza për qytetarët e Lushnjës, po i dërgojnë gjithë të private dhe kjo është drama më e madhe. Duhet të them që këtu ka qenë një spital i jashtëzakonshëm dhe prapë vazhdojnë të vinë nga Rrogozhina, kanë ardhur dhe nga Peqini, nga Ura Vajgurore, Belshi, pra të gjithë zonat përreth, pa harruar Divjakën këtu, pa harruar Divjakën, pra të gjithë i mbulon ky spital dhe janë gati 250.000 njerëz në raport me spitalin e Fierit, janë 80% spitalit të Fierit që presupozohet të jetë rajonal shumë i madh. Ky është një spital i jashtëzakonshëm, por sot që flasim ne, flasim nuk kemi skaner që punon, sot. Në shnohen një ditën, ka skaner që nuk punon dhe gjithë personeli mjekësor më është drejtuar se nuk punon aparatura dhe nuk po bën më as ato operacionet më të thjeshta siç është ai apendicitit, nuk po kryhet sepse nuk ekzaminojnë dot për shkak të prishjes skanit. Mamografia gjithmonë e prishur edhe pse e ka dhuruar komuniteti islamik. Kemi pjesën tjetër dhe ato aparatura që ka sot urgjenca e Lushnjës, edhe pse kanë transferuar nga ky godin e shëmtuar që është më e reja, po e ka transferuar në një të improvizuar që sot ça bie jashtë hyn brenda, me krevate nëpër korridore, më thënë, mos o zot i bret dhe mandat, besoj se do ta shihni dhe do ta konstatoni vet. Ka dhe një gjë tjetër, e vetmja aparatura atje ekoje, e ka bler, e ka financuar për 36.000 euro Raiffeisen Bank, e cila para 2 vjetësh, po shikoni të katën e parë, ka financuar para 2-3 vjetësh, ka financuar me 75.000 euro dhe urgjencën e qytetit, dhe nuk e dim pse po hiqet, pse ikën këto lekët dëm, për të mbuluar ndoshta edhe vjedhjen e një drejtuesi që ka qenë më përpara. Përpos fakti kemi dhe 2 EKG, të cilat po prapë i ka dhuruar. Po të shkosh te gjinekologjia sot, nuk kemi aparat ekografie. Më thënë një gjinekolog sot që po të flasësh me të gjithë gjinekologët që janë me zonjat apo me pediatrin, përveç se duhet vesh me umbrell, po të ngjitë atje në katkate, sepse unë e kam transmetuar dhe nëpër rrjetet mia sociale se ç'a bëhet në atë, se të gjithë fëmia im jeton këtu, nëna ime vjen këtu në urgjencë. Si të gjithë ju të tjerët, si të gjithë lushnjarët e tjerë, sot e kemi kushte dramatike, nuk kemi mjete për të ekzaminuar, gjë që sjell dhe pasojnë shëndetin e qytetarëve, sepse jo të gjithë kanë mundësi të shkojnë në Tiranë, të shkojnë në Fier, se kanë ata që s'kanë mjete për të shkuar, domethënë rritin koston e këtyre qytetarëve. Po të shikojmë dializën, kam shumë e shumë komunikim me qytetarëve lushnjarë që sot ankohen që duke qenë se dializa është private, ai i spitalit amerikan që rrun gjithë lekët e shqiptarëve, duhet me sjell një godinë dhe në Lushnjë, sepse ka me dhjetra pacientë lushnjarë që bëjnë 3 herë në javë dializën dhe janë detyruar të shkojnë në një kasolle atje po në Fier. Pra çdo gjë kosto, sepse ai me dializë mbasi përfundon atë, ju e dini në ç'gjendje që është pacienti, duhet ta ketë edhe një shoqëri. Pra 3 herë në javë duhet vi edhe një familjar duhet të lejë punën për të shoqëruar familjarin tjetër. Pra kjo është e papranueshme në kushtet ku ndodhet ky spital. Ndaj i bëj thirrje nga ministrës, kolegëve të mi deputet majt, të ngrem të gjithë zërin, sepse Lushnja meriton një përfaqësim dinjitoz, një spital dinjitoz ku të gjithë qytetarët të marrin dhe shërbim, po të kenë dhe cilësi, përveç se unë duhet të përgëzoj stafin mjekësor realisht, me qenë të sinqert, sepse i pret në këto kushte barbare dhe mbajt ndonjëherë dhe përgjegjësitë për më tepër se ç'i takon, sepse nuk ka me çfarë ekzaminuar dhe gjithë njerëzit përballen dhe me stafin mjekësor. Por këtu është problem strukture, infrastrukture, kur kjo godin ka 8 muaj që ç'është më rëndësishme, rrit 8 muaj që është spostuar dhe mungon leja ndërtimit. Pra imagjinoni në çfarë kushte jemi. Sot edhe debati mund të jetë më unë do të jam në verifikim e sipër të thonë që pse spitali nuk ka paguar 2%, që prandaj nuk e lëshon bashkia lejen ndërtimit, por kjo ngelet për të verifikuar dhe nuk do të nxitohem si jurist që jam në konstatime, por ne kemi deputet këtu Që jabanxhi quhet ai, por ne kemi bërë mret, e kemi ministër financave, që o duhet të ishte ai përgjegjës, ai përgjegjësi kryesor për të sjellë buxhetin, për të ndruar statusin rajonal, bashkë me Belindën, të dy bashkë, se i kanë marrë votat atyre lushnjarëve dhe janë mburrur nëpër rrugët e Lushnjës, duhet të sjellin buxhetin, të ndryshojnë statusin rajonal, të shikojnë se kjo godinë me aq lekë sa ka tenderuar, kjo godinë unë Jam 100% dhe për këtë jap garanci të plotë që rrëzohet në tokë dhe bëhet një godinë e re me aq fond se kjo është e degraduar dhe nuk kanë çfarë bëjnë. Vetëm janë dash 2 javë vetëm për pastruar fekalet që ishin në nëntokën e kësaj godine që është këtu, sepse 2 javë ju ka heq dyshek të vjetër, batanije të vjetra, çarçaf vjetër dhe gjithë llumin që kishte shkuar deri në qafë. Kështu që i bëj thirrje të gjithë institucioneve shtetërore që lushnjarët të kthejnë sytë nga lushnjarët, se mburren parlament që ne çojmë pa çokin 500 milion lekë për bujqësinë, po kur është për të marrë mbrapsht ne jemi të fundit. Faleminderit ju.